Çdo fillim i ri është entuziazmues, por në mënyrë që të arrini objektivat tuaja, ky pozitivitet duhet ruetur, ndaj ndiqni këshillet tona. Momenti kur mbytet një vit dhe fillon një i ri, është gjithmonë një rast si mirë për të reflektuar dhe për të bërë një bilanc të jetës suaj. Çfarë keni bërë mirë, çfarë mund të përmirësoni, cilat janë objektivat për të ardhmen e kështu me radhë. Efektivisht nuk ndryshon asgjë nga 31 dhjetori në 1 janar, por vlera simbolike që japim vitit të ri shpesh është shumë e fortë. Duhet i shohim me optimizëm 12 muaj që kemi përpara nesh, si një shpresë ku duhet të besojmë, si mundësi që nuk duhet i lëmë të na ikin dhe me bindjen se duhet të lindë brenda nesh. Me siguri e keni bërë një listë me mend ose të shkruar të qëllimeve të mira për vitin e ri. Ama duhet të përpiqemi fort t'i ruajmë dhe t'i arrijmë këto qëllime. Ndaj kemi përzgjedhur një listë me këshilla të vëra në mënyrë që ta nisni sa më mirë vitin e ri dhe të merrni maksimumin prej tij. Supari stërvitni forcën e vullnetit. Forca e vullnetit është si një muskul, duhet ushtruar dhe stërvitur. Për të shndruar fjalët në fakte, për të qenë koherent dhe të kënaqur me veten, duhet një stërvitje e përditshme. Filloni nga ajo praktikja. Për 2 javë, çdo ditë, bëni një ushtrim për të quar në ekstrem rezistencën tuaj. Dini përpara një tundimi dhe rezistoni. Jeni lupës, mbani me vete çokolata, por mos i hani ato. Jeni emotiv, shihni një film mallëngjyes pa çar. Pini duhan, blini një paketë me cigare, por mos i pini ato. Vetëm për 15 ditë. Të keni një limit kohor ju ndihmon të rezistoni. Në fund të 2 javëve do të kuptoni se vetkontrolli dhe forca juaj e vullnetit janë forcuar. Do të jeni të kënaqur me veten dhe mund të provoni ta kryeni këtë metodë edhe në çështje të tjera të jetës. Së dyti, përqendrohuni në një objektiv të vetëm. Forca e vullnetit nuk lind nga një burim i pafundëm, ja sepse ju levërtis të përqendroheni në burimet tuaja për të arritur një objektiv të vetëm. Me të mbaruar objektivin në fjalë, vazhdoni me tjetrin. Shpesh është e kohë që në të njëjtën kohë të përpiqeni të lini duhanin, të bëni një dietë dhe të shkoni në palestër. Më mirë përkushtoni në përmbushjen e një qëllimi të vetëm e më pas merruni me atë të rallës. Do të jeni më të kënaqur me veten dhe do të keni më shumë mundësi të investoni në projekte që do të vinë. Së treti, caktoni një har kohor. Objektivat tuaja me siguri do të jenë të rëndësishëm, por jo domosdoshmërisht duhet t'i arrini sa hapë mbyll syt. Përkundrazi, zakonisht rruga drejt një synimi është e gjatë dhe ka disa etapa, ndaj përqendroheni tek ato të fundit. Dëshironi të ngriheni në detyrë, e dini se është një gjë e mundshme dhe se e meritoni atë. Ecni me hapa, shtoni përkushtimin tuaj, pasaj bëni të mundur që t'ia tregoni çdo arritje që keni bërë e prorit tuaj dhe shfaqni pikat tuaja të forta. Në fund, me mirësjellje dhe vendosmëri tregoni synimin tuaj. Çdo hap më shumë që bëni, nëse është i organizuar dhe i planifikuar me kujdes dhe sa më mirë, do t'ju çojë në synimin që keni. Së katërti, dhurojeni vetes pozitivitet. Kush ndihet mirë dhe ka moralin sa më të lartë, ndikon pozitivisht në çdo aspekt të jetës dhe kjo gjë ju ndihmon të keni optimizëm, qëndrueshmëri dhe vendosmëri. E përrjedhoi edhe forcë vullneti. Kushtojani kohën tuaj gjërave që ju pëlqen të bëni. Një sporti që ju ndihmon të shkarkoni tensionet, daljeve me miqtë që ju dhurojnë momente të gënaqshme, një momenti që ju bën të qeshni me shpirt, nuk do të jetë kohë e humbur, përkundrazi do të shtojë forcën e durimit në momentet më të vështira. Së pesti, kujdesuni për trupin. Trupi ynë është si një makinë garash me shumë kuaj fuqi. Ushqimi është karburanti i tij, ndaj duhet të jeti mjaftueshëm dhe i shëndetshëm. Kujdesi për veten është mirëmbajtja, duhet bërë rregullisht dhe nuk duhet lënë pas zore. Ndaj të kujdesemi për trupin dhe për shëndetin, na lejon të kemi energji të shumta, të cilat më pas do t'i vëmë në përdorim për të arritur synimet që i kemi vënë vetes. Së gjashti, jepni që të merrni. Bujaria ju bën të ndiheni mirë me veten, të ndihmoni të tjerët në momente të vështira praktike apo morale. Ju lejon që të ndiheni krenar për veten. Të ofroni ndihmën tuaj do të thotë që të stërviteni në nivelin e atij që është në vështirësi, të vendosni veten tuaj në vend të tij dhe të dhuroni burimet tuaja për të mirën e dikujt tjetër. Duket si një vetmohim, por në të vërtetë nuk ka gjë që ju mbush më shumë se sa të dhuroni. Dhuroni kohën tuaj, një gest të bukur, dëgjimin, mirëkuptimin, një veprim solidar. Pasuria që do të merrni do të jetë stimul për të tjerët dhe për ju. Dhe së fundmi dëgjoni sinjalet e trupit tuaj.
Stresi, lodhja ose uria janë sinjale që tregojnë se trupi dhe truri juaj kanë arritur në fund të mundësive të tyre e kanë të pamundur që të vazhdojnë punën pa u karikuar me energji. Dëgjojini këto sinjale dhe merrni masa. Kur ndiheni të sfilitur, është e kohë të vazhdoni të punoni. Është më mirë të pushoni pak dhe të dini për ajër të freskët në mënyrë që t'i riktheheni aktivitetit. Në mënyrë që të rinisni sa më mirë, çlodhuni sa më shumë.